Daryti je zelo trudova, është knetësi që kemi këtu në dritarën tonë, edhe falemderit shumë që pranuat ftesën. Faleminderit edhe juve për interesimin. Unë do të ja të njësja një pikë të caktuar të veçantë, pasi ju jeni dhe profesor në Departamentin e Gjuhës Shqipe. Edhe pikën e parë që do doja t'ju bëja është se sa dhe si lexojnë studentët e Gjuhës Shqipe në Universitetin e Prishtinës. Po tash duhet të shohim njëherë idenë e përgjithshme të leximit. Në kohën time, leximi ka qenë ajo që ne paramendojmë në konceptin klasik. E merr një libër dhe do të lexosh. Në kohën tashme, informacionet të cilat i kanë brezi pak më i ri, nuk janë do e mos nga do letra në mes të dy kopertinave. Ka mundësi të tjera për të marrë informacioni, kështu që ajo në rastin e tillë ne mund të flasim për librin vetëm në kuptimin simbolik të tij. Është i dashur, është e duam të gjithë, por unë mendoj se mekanizmat me të cilët të rinjtë e kohës së sot me i marrin informacionet janë krejtësisht të tjera, dhe kjo nuk do të thotë se shkalla e leximeve të cilat ndoshta në kuptimin klasik ata do t'i kenë është bën që ata të jenë më pak të dishëm se sa ku e di unë brezat e mëhershëm të cilët kanë qenë më besnik ndaj librit klasik. Dhe në këtë mënyrë do të mund të thosha se mund ketë mund të pohojmë se ndoshta ka më pak lexime të tipit klasik në përgjithësi, por kjo nuk do të thotë se brezat e rinj kanë më pak informacion për rrëfimin e tyre përgjithsisht. Po, ju si profesor, çfarë i këshilloni ata të lexojnë për te literaturës akademike që është e detyrueshme? Çfarë do që u pëlqen. Në të vërtetë, unë mendoj se një prej gjërave të këqija të cilat i kemi bërë në sistemin tonë të arsimit përgjithsisht, dhe po flas këtu jo vetëm për Kosovën, por kam përshtypjen se kjo ndodhet në Shqipëri, është se ne u japim aty në shkollë në nivelet pak më të ulta, u japim që të lexojnë libra të cilat pastaj me arsimtarët, me mësuesit, ata duhet të diskutojnë, ku e diun. Është një poezi e Billy Collins, thotë, përpiqen të arrahin me gajtan poezin që ajo t'ju a pranoj kuptimin. Unë mendoj se në atë periudhë, kur fëmijët janë ende të vegjël, duhet të krijohet dashuria për leximin, për librin, për letërsinë, për çfarë do të thotë. Dhe jo tu jepet si një detyrë të cilën ata do ta shohin si diçka të domosdoshme për cilën duhet të shkruajnë, të thonë një mendim i cili duhet do e mos të përputhet me mendimet e të tjerëve ose të arsimtarit. Kështu që unë mendoj se gjëja më e mirë që do duhet të bëhej ishte që fëmijët të krijojnë dashurinë e leximit. Shpeshherë më ka ndodhur që të shoh fëmijë të cilët kur kam folur me ta më kanë pohuar se nuk u pëlqen një filan libri. Dhe në momentin që u andron, u a jep një tjetër, ne do të shohësh se ata në të vërtetë do ta duan leximin, kanë qejf të lexojnë. Dhe unë këtë eksperiment e kam bërë edhe në një me mësues dhe me arsimtar. Në momentin që do t'u japësh libra të cilët mendon se u pëlqejnë, atëherë do të jo vetëm se do t'i lexojnë me shumë qejf, por edhe do të duan që ta ndjekin pastaj atë rrugë. Në momentin që ne do ta heqim idenë se libri është një domosdo, se është diçka që tu për cilën duhet të raportojmë dhe mendimet tona duhet të konformohen me të tjerë rreth atij libri, atëherë do ta krijojmë dëshirën dhe dashurinë tek më të vëzhgjit për të lexuar. Unë do doja të merja dhe një koment tuaj për mënyrën se si janë ndërtuar librat e gjuhës shqipe në shkollat fillore, ato të mesme të ulëta dhe të mesme të lartë. Një pjesë shumë e madhe e kësaj është se si do ta shohim në përgjithësi mendimin për dijen.
dhe ekzistojnë dy koncepte të dijes dhe e para është ajo dija të cilën ne e quajmë të parashkruar. Është një, ne edhe në Kosovë dhe në Shqipëri vim nga jo shumë moti, kemi pasur një sistem në të cilën dija ka qenë do e mos e parashkruar. Ke shkuar në shkollë dhe në qofë se ashtu ka thënë kryetari partis apo i shtetit apo çfarë është, atëherë ajo ishte si e vërtet e cila duhet gjithsesi të pranohi. Nuk mund ta vije në diskutim. E njëjta është edhe te religjionet, e njëjta është edhe në çështjet e tilla. Kjo është dija e parashkruar. Dhe ne disi e kemi gjetur një farë mënyrë në shkolla që dijen ta shndrojmë të tillë. Ta krijojmë thuse nëse ke mësuar diçka në shkollë, ajo duhet të jetë do e mos e parashkruar, do e mos të t'i besojmë librit, një mendimi të cilin dikush e ka thënë e tjerë e tjerë. Në të vërtet, ajo që të duhet të bëhej në shkolla është që ta krijojmë mendimin kritik të fëmijëve. Të nxisim kureshtje, të nxisim dashuri për dijen. Të mos e shohim dijen si një diçka për të cilën ata mund të ndëshkohen nëse nuk e din mjaftueshëm ose diçka të tillë, por të gjejmë një mekanizëm me të cilën do t'u nxisim kurishtin, do t'u nxisim dëshirën që të kërkojnë, që të hulumtojnë dhe të kenë mendime kritike rreth asaj të cilën e bëjnë. Dhe rreth asaj të cilën duan të mësojnë. Dhe nëse ne arrim një gjë të tillë, atëherë do të kemi edhe rezultate më të mira në këto testet e PISA-s, rezultate të jo siç i kemi tash të tilla që na vjen keq që themi se që jemi drejt fundit atje në regjistrat botërore. Shumë e vërtet në fakt edhe është një debat që lësh shumë për të diskutuar edhe që do na merrte edhe shumë kohë të kërkonte një diskutim tjetër. Por tani do doja që të kalonim tek një pikë tjetër, pak a shumë edhe për ato që jemi këtu sot. Do doja të ndalonim tek librat e parë që ju kanë bërë të futeni ju vetë në botën e leximit, zotin Rugova. Librat e parë është ashtu siç edhe thash në fillim, dashuria për librin u krijua në atë mënyrë që unë nuk i kisha të detyrueshëm, i kisha në raft, në shtëpi dhe nuk i kisha të detyrueshëm. Askush nuk më qartonte nëse nuk lexoja dhe askush nuk më nxiste me zor që të merja ndonjërin prej tyre. Dhe natyrisht unë fillova me kureshtjen e një fëmije, kryesisht me në Kosovë quhem stripa, më duket në Shqipëri quhem fumeta. Në atë kohë nxistin fantazinë time, nxistin dëshirën për të lexuar dhe me kohë e fillova që të merresha të lexoja libra të tjerë më të mëdhenj. Në atë më të vëllimshëm. Dhe në atë kohë nuk mendoja shumë për kuptimet e tyre, në atë kohë më shumë më pëlqente aventura të cilën e gjeja atje, më interesonin personazhet të cilët ishin interesant, të cilët nuk ishin shumë të zakonshëm dhe të cilët nxisnin fantazinë, nxisnin kreativitetin në përgjithësi. Dhe me kohën pastaj fillon të ndryshojë edhe shija, fillon të ndryshojnë edhe dëshirat. Do të kisha përmendur poezën stripat fumetat me Blekun, Zagorin, kanë qenë në atë kohë i kishin kryesisht në gjuhën serbe në Kosovë. Aty kam mësuar edhe gjuhën serbe prej tyre. Dhe pastaj lexoja ku e diun autor, për shembull një që e mbaj mend si fëmijë ka qenë në atë kohë ishin më karakteristik literatura me cowboy dhe indian, e kisha duke ishin shumë interesant, dhe ka qenë një libër Harka i Biri i Prisit nga Elizaleta Velskop Henry, që mua më është dukur shumë interesant në atë moshë 70 vjeç, 78 më shumë. Dhe kjo më nxiste një farë fantazie, një farë idealizimi i asaj çfar ndodhte në atë libër. Edhe kjo pastaj do të cilte edhe vepra libra të tjerë, mbaj mend ka që kemi pas një lektur shkollore, erë të mbarë shpendi kaltën nga Borislav Kosier, e cilje ishte tash një shkall tjetër, më qonte jo më
te cowboy dhe indianët e asaj fëmërie 7-8 vjeç, po te rrëfimet me detektiv, me botë tjetër e cila ishte po ashtu më nxiste shumë fantazinë në familjen time. Në atë kohën që është regjistruar në bibliotekë, në Vlagjit, këtu dhe shkoja vazhdimisht çdo dy javë duhej të adresoja një libër dhe të merja një tjetër, më duket se nuk bënte. Para kësaj, krijova parafërsisht një ndjesi të cilën pak vjet më vonë e kam parë kur shkoja në ato të cilat ne quajmë videoklube për të ndruar kasetat e filmave. Dhe shkon pjesa më e madhe dhe aventura kryesore ishte derisa e zgjedhi një që është më i preferuar. A thua do t'ja qelloj këtë herë, a thua do t'jeti mirë, me tjere tjere. Dhe po thuaj se njësoj si kur edhe të videoklubet, të cilat kishin më pak filma, do të vinte një moment kur nuk ke më çfarë të zgjedhësh, sepse i ke lexuar ose i ke parë të gjithë. Kjo ishte fëmijëria, të cilën po them prap ka qenë shumë ndryshe, ne nuk kemi pasur kanale të shumta televizive siç është tash, nuk kemi pasur video lojrat, nuk kemi pasur internetin, dhe natyrisht se libri ka qenë për këdo që kishte pak më shumë kurrezi interesim për fantazi, libri ishte mediumi vetëm për të gjetur atë që pak edhe argëtim, edhe qejf, edhe për përbushim e kurrezisë të fantazisë. Zalogohan, do doja që t'ju pyesja edhe për libra që ju kam bërë të kuptoni rëndësinë që ka letërsia në zhvillimin intelektual, por dhe atë artistik. Në atë vazhdën e leximeve që i kisha në të 8-vjeçaren e asaj kohe, unë fillova pastaj të kërkoj në raftet e librave të prindërve të mi, dhe gjeja libra të ndryshëm, e autor të ndryshëm, dhe si fëmi kisha kurreshtin që ndoshta të pyesja të tjere që çfarë mendojnë për filan në autorin, dhe kjo më bënte që të shihja libra të tillë si Tolstoj dhe Dostojevski në atë kohë, dhe unë si 12 vjeçar, 14 ndoshta fillova t'i lexoj. Mund të them se nuk kisha kuptuar gjë prej gjëje nga ajo, më dukeshin ca të mërzitshëm, po mendoja se po mirë, ndoshta vlera artistike është kjo, nëse është pak e mërzitshme, atëherë ka vlerë pak më të madhe artistike. Kjo ishte mendimi im si fëmijë. Në atë kohë, në adoleshencës, natyrisht, edhe për shkak se gjimnazi kishte kërkonte pak më shumë angazhim më të madh te lëndët mësimore të cilat i kishim, kam mbaruar në shkollën Sani Frashë në Prishtinë, kishim 14 lëndë të ndryshme, të gjitha duhet të përgushishin, kështu që mbetej shumë pak kohë për letërsinë, dhe mund të them se ndoshta kjo ka qenë periudha e 4 vjetëve në gjimnaz, ka qenë periudha kur kam lexuar më pak. Kam mësuar më shumë lëndë të tjera, por kam lexuar më pak. Dhe kur fillova studimet, fillova të rikthehesh edhe një herë atyre autorëve që i kisha lexuar në fillim dhe të cilët tani po i shihja me një sy tjetër. Dhe mund të them se një ndikim jashtëzakonisht madh kishin dy autorët të cilët i përmenda më parë. Dostojevski ishte vërtet diçka të cilën që më lindte me gojë hapur në ato riledimet që i bëja, e Tolstoj më përqente pak më shumë. Dhe kjo pastaj të shkyen të lexosh autor të tjerë, dhe unë po i përmend disa për i tyre të cilët vërtet më kanë lënë mbresa në atë periudhë kur kam lexuar. Do të kisha përmendur Moravian, lidhej me atë që i kisha lexuar të Dostojevski si motivimet psikologjike të cilat i jepte. Më pëlqen të jashtëzakonisht shumë William Somerset Maugham, tregimet e tij sidomos, tregimet e shkurtra për mënyrën se si motivonte narratorin mbi të gjitha. Më ka pëlqyer në një farë mënyrë, do të kisha thënë, Markezi.
ndoshta për shkak se ishte një lloj ndryshëm i shkrimit shumë më i lehtë se sa ato që unë isha mësuar të lexoja. Dhe pastaj fillova të njihesha edhe me autor shqiptar. Dhe nuk dua të flas shumë për Kadaren, për shkak se kushdo që del të flas diçka për Kadaren, por mua më pëlqente shumë Esrem Basha në mesin e shkrimtarëve shqiptar në atë periudhë, po flas vitet 80, tash më pëlqen edhe më shumë, po është tjetër gjë. Dhe kështu krijohet një lloj ideje e përgjithshme e leximit. Në studimet që i kam bërë shumë më vonë, kam mësuar një gjë se të cilën na quhet ndërtekstualitet. Thuajse gjithçka që ne realizojmë në gjuhë është se e mësojmë nga diçka që është më herë. Dhe sa më shumë krijojmë rjetet të tilla, atëherë potenciali kreativ dhe tjetë më i madhë. Kur flas me studentët, shpesher u propozoj të shkat të tjilë. Dhe të duke goditur atë thesin, stërvitja e kujdo që dëshiron të meret me çështje kreative, qoftë me shkrim, do të duhet të bëhet përmes leximit. Sa më shumë lexim. Shumë e vërtet. Në fakt, Rola Mbart ka përkufizuar edhe shkallën zero të letërsisë. Si e shihni ju si studiues i gjuhës shkallën zero të letërsisë? Tash duhet ta shohim në disa rrafshe. Tash sipari qoftë se hyjmë në diskutime filozofike, atëherë do të hyjmë që është edhe më i komplikuar. Me studimit me analizën tekstore. Dhe si unë analizoj analizën tekstore, është duke përjashtuar e letërsisë. Analizë e një teksti që mund të letrar dhe të cilën do të analizoj gazetarist, një ku e di letër dashurie që të jetë. Atëherë do të shë si autorin këta. Naturisht, autor si Jakobsoni ma përpara i kanë ndarë disa funksione, ma von Halidej, disa funksione të gjuhës dhe njëri për tyre e ka rezervuar për ato të cilën e quhen funksioni poetik i gjuhës. Dhe në rrafshet të tilla, atëherë si gjuhëtar, unë kam arritur që të ndërtoj një koncept i cili është shprehur në disa nga punimet e mija ma heret, i cili për shembull shtron çështjet të temave kryesore edhe të letërsisë, por edhe të artit, të dashurisë, poezëm, dhe të religionit. Dhe duke qenë me bazën strukturale, atëherë pyetja të cilin unë e shtroj gjithmonë para se të bëhet letërsi është çka është art dhe si vlerësohet art. Dhe nëse e shohim në këtë mënyrë, do të na dalë pak më e komplikuar, sepse nuk një shënjues dhe i shënjuar kur ne kemi konceptin art nuk do ta përfundojmë. Dhe në rastin e tillë do të vijë në dyshim komplet ky koncept, nëse siç do të vijë në dyshim edhe poezën dashuria. Dhe në situata të tilla, për shembull, shpesh herë kur diskutoj me intelektual të ndryshëm këtë punë, dhe u kërkoj do të vim do e mos të pikë, apo mirë, për kufizo pra artin, dhe natyrisht se nuk ekziston një diçka e tillë, një përkufizim për artin, atëherë do të thonë po mirë, art është Da Vinci, art është Shakespeare. Dhe prapë nuk është përkufizim, por përdorim një metonimi për përkufizimin e art. Dhe kjo është paka shumë. Ne tash do ta shohim si nëse hyjmë dhe e kërkojmë edhe në histori, do të shohim se në të vërtet ajo që është kuptuar si art në antikitet nuk përputhet me atë të cilën e kuptojmë në kohën e sotme,
dhe arrijim të një pik e cila për mua është shumë e rëndësishme. Është një dallim në mes të atomistëve dhe platonistëve nga koha e Platonit. Dhe sipas platonistëve janë disa çështje të cilat nuk janë të matshme në mënyrën e tillë atomike, siç do të mendonin grupi i tij. Dhe situata të tilla janë shumë e bukur. Si do ta masim të bukur? Natyrisht nuk ka një mjet, nuk mund të themi se dikush është, se Leonardo DiCaprio është i bukur 0.78 Brad Pitta. Dhe përderisa nuk ka diçka të tillë që e shndrojmë në nocion të matshëm, atëherë kjo është i takon kësaj pjese të cilën ne po e quajmë një lloj komunikimi i përgjithshëm, të cilën disa e quajnë art, disa e quajnë e bukur, dhe nëse e shohim letërsinë, nëse e shohim dhe muzikën, edhe këtë gjithë shohim se ajo që ka dikush të quajnë e bukur nuk është dhe mos e bukur për të gjithë. Është një tjetër lloj bukurie që kërkohet atje. Kjo është një prej temave të komplikuara të filozofisë përgjithsisht, arti si art. Un i kam shprehur po thash më herë disa herë mendimet e mia lidhur me këtë çështje, por siç po e shohim, është janë tema të cilat duan leximin. Tash në çop se ne do ta shohim këtë si diçka që është e parashkruar, atëherë po ti thuash dikujt, siç më ka ndodhur mua që ta vënë në diskutim ndonjëherë konceptin e artit përgjithsisht, do të sulmojnë shumë ashpër, thuse do të sjellësh djallin në mesin e shoqërisë. Por çështja është se në qoftë se ne do të lexojmë, atëherë do të kemi brum për diskutime çfarë do. Dhe ajo çfarë do të kisha pasur që ta kishim si shoqëri, është një shoqëri në të cilën do të mund të bëhen diskutime intelektuale të mbështetur në leximin, e jo në bazë të paragjykimit dhe në bazë të etiketës. Do të marrë një minutë koma shumë, do të shpjegoj një çështje shumë delikate të cilin e kemi këtu. Jemi duke u shëndruar shpesh herë në një shoqëri e cila është shoqëria e etiketës. Shoqëria e etiketës është një shoqëri e cila thot po, jo, mirë, keq, jam me këtë parti, jam me këtë skuadër, etj. Por po ta pyesësh pse, atëherë nuk ka ndonjë, do ta japim ndonjë mendim trivial. Unë do të kisha pasur që ta kishim një shoqëri e cila do të jetë për këtë ose atë, por duke u mbështetur plotësisht në bindjet dhe idetë, jo në bazë të paragjykimeve dhe etiketave. Dhe një eksperiment të cilin e kam bërë po ashtu me persona të rritur në Kosovë, ka qenë se i pata pyetur nëse janë të gatshëm të zihen grushte për partinë të cilën ata zgjedhin, dhe një pjesë ishin për. Do të ziheshin grushta me ty në qovë se do t'ju ashaje atë parti. Por kur i pyeta ta thonin pak të një pik të programeve zgjedhore të asaj partie, ta filluan zhjetë që ishin asë njerë nuk dinte asë një pik, nuk dinin qëfar prezenton ajo parti. Dhe ne nuk duham të kemi një shëgjërit. Të tile kemi, por nuk duham të kemi. E vërtet, por fatkeqësisht. Unë do të ja që të komentonim edhe një përkufizim të Pierre Bourdieu's mbi gjuhën, mbi nocionin e gjuhës. A i thotë që gjuha është strukturë e strukturuar dhe strukturë që strukturon. Si që ta, i shëndroni besni kësa i linje? Kjo është pakës e komplikuar, sidomos duke qenë filozof, është e shprehur pak në mënyrë filozofike. Në të vërtet, koncepti bazik të cilin ne kemi për gjuhën dhe në të koncepti tradicional, ishte mbështetej në një farë ideje që vinte në fillim të shekullit 20, që vinte me Saussure në të tjerët, që thoshte se gjuha është për të pasqyruar realitetin. Dhe mbështetej të Wittgenstein më të tje, që të është se kufijnë të botës, gjuhës janë kufijnë të botës. Aqë sa kam botë, aqë kam gjuhë, dhe gjuha shihej në një farë mënyrë si një gjë e cila shërben për ta përshkruar botën për.
në kulturën nga e cila do të vijë Bourdieu, do ta kemi Foucault në vitet e 60, i cili do ta konceptoj këtë pakizmë ndryshe, do ta konceptoj ashtu që të shihet se gjuha nuk është për ta përshkruar realitet, por gjuha është për të krijuar realitet. Tash, në konceptet e sotme ne mund të flasim për ideologji, ideologjia kësaj, ideologjia asaj, dhe në gatim të gjitha rastet kër flasim për ideologji, flasim si për zgjebën, gjithë dikush tjetër e ka, kur se kemi ne. Dhe thu se ajo është diçka shumë me keqe në përgjithësi. Dhe në të vërtet, po, në momentin që kemi një diskurs, do të kemi diskursin e tillë, do të shprehim një lloj ideologjie, dhe jo do e mos, ajo është e mirë, ose është e keqë, dhe në vete. Por gjua do të shërbej dhe shërben, si që kemi mësuar tash 50 vjet më përpara, për këtë punë, për të strukturuar realitet, për të ndërtuar realitet. Nuk është thjesht se shërben si një mjet komunikimi të zakonshëm, por komunikimi është një prej mjeteve kryesore të krijimit të realiteteve përgjithësisht. Dikush mund të thotë lufta, dikush mund deri te lufta, prapë është mekanizmi me të cilin ne krijojmë realitetin. Duke nisur nga thënie të tilla si formohen, krijohen realitetet në përgjithësi. Dhe në këtë rafsh, ne mund të flasim për këto dy kundërvënjë. Në njërë në anë kemi gjuhën, për te që përshkruan realitetet dhe përshkruan atë sa ke botë. Nuk mund të përshkruan, nuk mund të flasim për alienin ZHBRBD në planetin Dubu-Rubu-Dubu-Cin. Për desa nuk i imaginojmë vet. Dhe nëse imaginojmë, prap do të imaginojmë në bazë të asaj që ka dimë për e. Por nuk mjafton të vetëm kjo, por shërben po ashtu edhe si element që është për të krijuar realitet. Dhe këto janë baziket që jam i po me që përmendët Bourdieu është një prej kundërshtarëve të mëdhenj të mendimit i cili krijohet përmes mediumeve për shkak. Fiks, unë kam pasur në fakt edhe përkthyesën në mbi televizionin Dilfirus Vrionin, e kemi diskutuar edhe më gjerësisht edhe më të këtë pjesën e mbi televizionin të Bourdieu's. Prandaj do edhe ta prekja me që përmendet edhe gjua edhe aty. Por nëse do bënit një trajektore me Saussure-it, Barthes-it dhe Jacobson-it, cili do të ishte një emëruesi përbashkët për këta studiues? Po të gjithë janë baza e tyre është strukturale, të gjithë kanë konceptet të ndryshme që i diskutojnë, Saussure e shpiku, pa e quaj e shpiku, të thotë në bazë të mësimeve ti nisi strukturalizmi. Jacobsoni do të shpinte në dimenzionet të tjera gjithë këtë punë, Barthes do të shpinte në pashtu, në shkallë të tjera. Dhe do të flisnim për shenjën jo më vetëm në aspektin e gjuhës, se folur, por do të flisnim në përgjithësi. Për shembull, Barthes do të flasë, kur flasim për kundërvënjet, që është term puro sosurian i strukturalizmit, dhe e kemi për poezëm do të flasim në mes të P dhe B, dhe këto formojnë një kundërvënje për shkak të elementit të zëshmërisë. Dhe në qofë se do të shofim të Barthes-it, të përkrimi i Ismailit të Duvagjini, do të shofim se përzëm, mes tjera është atje do të flitet për kundërvënjë në mes të E dhe F, por jo si tinguj të foljuri, por si shenja grafike, që dalojnë për një viz dhe në atë rast të kemi një kundërvënjë mungesore. Kundërvënjë mungesore ishte kjo që e para ka një munges të zëshmërisë, të PB, dhe në rastin tjetër kishim kundërvënje mungesore që është ka të bëj jo me tingullin, por ka të bëj me
vizatimin atje, një vimë shumë nëse një vimë pak. Këto zgjatja dimensionit në rallë të tjera, të cilat do të shpjenin të gjithë mendimin njerëzor në dhjetë të tjera. Dhe si që përmenda dhe më përpara, kjo është shumë e rëndësishme, ekziston koncepti i ndërtekstualitetit dhe në të vërtet shkenca përgjithsisht është një farë forme e mbindërtimeve. Ne krijojmë një lloj arkivi të përbashkët të dijeve dhe se cili që do të japë ndo një zbulim të ri, do të jetë si një kat i ri në atë ndërtesën e madhe të dijes njerëzore. Kat i ri i vogël, i parëndësishëm, do të thotë një kat i ri. Dhe në qoftë se nuk ka një diçka të re që del jashtë asaj që ekziston si dije njerëzore, atëherë nuk kemi bërë ndonjë zbulim, nuk kemi bërë asgjë të re, vetëm kemi mësuar ato që janë tashmë aty. Më të mirë që përmendet edhe profesori Gjep Ismaili, që ka përkthyer edhe aventurën semiologjike të Roland Barthes, që është me të vërtetë një libër që duhet lexuar nga gjithë ata që studiojnë Barthesin dhe strukturalizmin, gjithashtu. Por edhe semiotikën në tërësi. Unë tani do të doja t'ju bëja një pyetje që mund t'jetë pak edhe vështirë, nëse një libër nga bota e gjuhësisë në realitetin shqiptar do ta vendosit në hierarkinë e vlerave, cili libër do ishte ai? Nuk e di, jam dëgjuar sepse u shkëput pak. Tani është mirë, më duket. U dëgjua pyetja apo jo? Pyetjen e dëgjova, po. Në rregull. Propavendosja e nyjes e Besim Bukshit. Mendoj se ky është një libër jashtëzakonisht i rëndësishëm në përgjithësi. Shikoni, janë dy gjuhëtarë. Nuk po dua të ndalim në kohën e Qabejt dhe të Selman Rizis. Kanë qenë dy gjuhëtarë jashtëzakonisht të mëdhenj. Mirë po, në fillim të viteve 70, do të kemi dy gjuhëtarë të tjerë, të cilët do të vinë në studimet shqiptare. I pari do të jetë Recep Ismaili, edhe pse është më i ri në moshë. Do të vinte nga auditoret e Parisit, si mik dhe nxënës i Andre Martinez, të t'i kishtë ndjekur mësimet e Jakobsoni, kur ai erdhi në fillim të viteve 70, po vinte pikrisht nga i laboratori madh lingvistik, dhe ishte shumë e pritur që ai do të cilte strukturalizmin, do të cilte studimet tekstore, do të cilte sociolingvistikën, pjesën më të madhe të asaj që mungonte deri atëherë në studimet shqiptare. Dhe librat e ti ishin disi të pritur, ka shkuar atje të dvi me atë dije e cila është e konfirmuar dhe do të pritej që çka do të ndodhë. Mi për në anën tjetër e kishim në Besim Bukshin, i cili do të paraqitej në vitin 1971, Befas, 40 vjeçar, me një punim për rrugën e fleksionit nominal në Shqipën shikuar në diafram. Dhe për një herë do të dalë dikush i cili do të thotë krejt të kundërtën e asaj që ishte punuar deri atë. Dhe unë e quaj shpesh herë aksident historik. Derisa Ismaili ishte përgatitur për këtë punë, Bukshi do të vinte nga studimet në Beograd, nuk kishte ndonjë punim shumë të rëndësishëm para kësaj dhe për një herë do të shpërthente me diçka që nuk ishte paraqitur më përpara në studimet e Shqipes. Ishte shumë e rëndësishme dhe kjo pastaj do të kulmonte me librin e tij për rrugën e fleksionit nominal dhe pastaj për prapavendosjen e nyjes në gjuhët ballkanike, që mendoj se është një
para si gjithash një zbërthim jashtëzakonshëm teorik gjusor. Dhe pastaj pjesa çfarë i thotë dhe rezultatet të cilat dalin, ato po ashtu janë shumë të rëndësishme, por për mua është në kohën të cilën ai ka shkruar ato analizat sintagmatike me të cilat e shpjegon tërë procesin, janë do të thosha i vite drite para të tjere. Kjo është sikur, ku e dion, duket rekordi botëror në vrapim është 9.60 e sa, sikur dikush vraponte 9.20. Dhe është shumë rekord i madhë për të thyrje. Dhe pastaj do t'i kemi një sër librash të Recep Ismailit. Sidomos këtë që ka të bëj me Shqipën dhe gjuhët e Ballkanit, për të cilin unë besoj fuqishëm, se është zgjedhur edhe në Akademinë e Shkencave të Amerikës. Të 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 mendoj se ky libër i shkruar në gjuhën Shqipe ka pasur një impakt të tillë ndërkombëtar sa ai të përzgjidhet si i vetmi gjuhëtar nga tërë Evropa juglindore në Akademinë e Shkencave Amerikane. Tëve po flasim, nuk po flasim për shacirë dhe gjaka, po flasim për tej këti nivel. Unë tani do doja të kalonim në një temë tjetër, edhe do doja për tjetër edhe mendimin tuaj. Së, dhe të fundit kam pasur të tuar edhe akademik Artan Fugën, edhe me që ju jeni edhe akademik korrespondent në Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, më do doja që të hapja një temë edhe me ju, për cilën profesor Fuga edhe ka bërë dhe kumtesa dhe ka shkruar edhe artikuj shkencor në lidhje me këtë temë, në lidhje me albanologi. Është bërë një diskutim madje së fundi përveç edhe profesor Fuga se qysh në përkufizim klasifikimi shkenca albanologjike është përfil për thuaj se fare rëndësin e metodës në emër të objektit të kërkimit shkencor, duke vazhduar kështu një traditë si pas të cilës objekti arsyetimeve është gjithçka, kurse forma dhe metodologjia e procedimeve shkencore nuk kanë të një rëndësi kushtetit se qëfar. Si duhe komentoni t'ju këtë pjesë? Dhe pyetja tjetër që do e ndërlidhja me këtë është, a janë dhe pse shkencat, a janë ose nuk janë shkencat shoqërore specifikisht albanologjike pra shqiptare. Këtu tash i kemi dy tri tema të ndryshme të cilat do doja që të diskutojmë. Shikoni ka shumë çështje të cilat lidhen në albanologji, në albanistik, do të kisha thënë, por më gjerësisht në albanologji, të cilat shumë njerëz i shohin si diçka mund të shprehin patriotizëm etj. Etj. Dhe kjo ka bërë që të ketë, kur kjo përkthehet në nivelin ndërkombëtar, pastaj është gati vetvrasje. Ne jemi detyruar edhe si akademi, por edhe individualisht të ndërhyjmë dhe të protestojmë her pas here për konferenca të cilat kanë të bëjnë për shqiptarët e në të cilat nuk ka pjesëmarrës shqiptare. Ndërkombëtarisht dhe organizatorët thoshin se nuk mund të ftojmë shqiptarët sepse ata janë gjithmonë kur flitet për temat që lidhen me ta janë subjektiv. Dhe kjo tregon në një shkallë që nuk mund ta shohim, është një objekt studimi si çdo objekt tjetër studimi. Dhe duhet të trajtohet si objekt tjetër studimi. Si çdo objekt tjetër studimi. Dhe në anën tjetër kemi një absurd shumë të madh. Po të shkosh në një ministri dhe të kërkosh financa për çka diun biologji ose për fusha të tjera, do të nxjerrësh shumë më shumë mjete se sa për çështjet e albanologjisë. Kjo është absurde, do të kisha thënë, për shkak se ne aty ku mund të japim kontributin më të madh janë fushat studimeve për Shqipën dhe Shqiptarë.
Dhe aty do duhet të kishim investimet në të mëdha. Kjo ishte një çështje. Një e tretë të cilën do të duhej ta kishim thënë është se në përgjithësi po përpiqemi që për shembull janë shumë çështje të cilat lidhen me shqiptarët e të cilat ne nuk jemi duke i diskutuar, nuk jemi duke i trajtuar etj. Mund të flasim për shembull nuk kemi një fjalor të shqipes prej ku e diun është një që e kanë bërë në vitet e tërbjet. Dhe cilat janë problemet pse nuk mund të kemi. Tash i kemi dy kryesore. E para ishin financat, të cilat i përmenda pak më parë, dhe e dyta është se disi është krijuar një përshtypje se nëse kemi bërë një gramatik diku në vitet e 70-ta ose kemi bërë një fjalor në vitin e 80, kush e prej këtë është një farë heretiku shumë i madh. Nuk mund të punohet kështu në shkencë. Nuk ka autoritet të tillë në shkencë. Shkenca nuk është religjion. Nuk mund të mendojmë me konceptet religjioze në shkencë. Po, është një fjalor shumë i mirë, por si çdo fjalor tjetër do duhet ta bëjmë edhe më të mirë. Paramendojni sikur atë makinën e Daimlerit dhe të Benzit kur është shpikur në fillim që ka ecur 17 km në orë, ta respektonim dhe t'i përkullishim. Nuk do të kishim Ferrari në sotëm. Tash nuk mund të mbetemi ne në dijen e viteve 70 dhe viteve 80. Dhe në momentin që dikush dëshiron të bëjë diçka, më njëherë do të thotë, na prishë gjuhën, na shkatrove këtë, bëre këtë. Natyrisht se do të kemi studim, natyrisht se do të studiojmë, natyrisht se nëse bëjmë një fjalor do të fusim fjalë të reja. Dihet ajo ku. Dhe tash, po ti futën një fjalë të huaj. E çka të bëjmë? Si ta quajmë kompjuterin? Çka të bëjmë me ku e diun pajisjet e kompjuterikës, të inxhinierisë, të sporteve të tjera, iPhone-in, për shembull nuk kemi judo në fjalor dhe kemi gjithë ato medaljet që na vijnë të judo. Çka të bëjmë në situata të tilla? Tash nuk po dashka ta fusim këtë fjalë që janë fjalë e huaj. Do të thotë janë pengesa të kësaj natyre të cilat na vijnë. Nuk jam shumë i sigurt se kapa pjesën e parë të pyetjes, por ajo që është shumë karakteristike në përgjithësi është se në aspektin e metodës gjysia shqiptare ka ngjecë diku te tradita. Dhe kur themi te tradita është para vitit 1916 kur e kemi sosyrë. Ndërkohë kemi studimet strukturale, kemi generativizmin, kemi teorinë e optimalitetit, kemi poezën, studimet të tilla si sociolingvistika me zhvillime të shumta, kemi studimet tekstore me degzime, analizën e diskursit me degzime të shumta etj. Të cilat si kur nga këndvështrimi të cilave do të dalin shumë gjëra të tjera të rëndësishme dhe do të vilen gabime që janë bërë në konceptimin tradicional. Tash nëse ne e shohim në këtë mënyrë, do të duhej të kishim një gramatik tjetër të mbështetur në gjitha këto të cilat u diskutuan. Por megjithatë kjo pjesa e tradicionalistëve është disi më e fuqishme në një farë mënyrë, nuk po flas në mesin e gjyhtarëve, por në opinion. Përgjithsisht do është krijuar një përshtypje se nëse do të dalë dikush dhe do të përdor, ku e di unë, metodë gjenerative ose konceptet e diskursit në interpretim tekstor, atëherë do të bëhet ndonjë mkat, ndonjë faj i madh. Është kush na prishi makinën e Daimlerit. Do të thonë Ferrari nuk mund ta prish makinën e Daimlerit. Vetëm e përmirëson dhe nderon. Tani tek pjesa e fundit do doja të kalonim pak edhe tek librat tuaj, zot Rugova. Un fillimisht do doja që të ndalonim tek gjuha e gazetave. Ne ta ndërlidhim edhe me pjesën e medias.
Do të vetë diskutonim gjetjet tuaja në përdorimin e gjuhës së gazetave kosovare. Si përdorë gjuha në gazetat e Kosovës? Në gazetat, sepse tani ka filluar edhe një debat e ri që nuk ka më gazeta në Kosovë. Më duket se ishin shuar gjithë. Gati se do të shuhet. Ka një ide shumë interesante që është rrezgjësisë përgjithësisht në Kosovë, që vjen nga po ashtu nga vitet e komunizmit në përgjithësi. Dy drejtime kryesore. Një drejtim i parë e sheh gjuhën si diçka që është preskriptive. Preskriptive është si ato recetat e mjekut. Dhe shohim gjuhën si diçka çfarë duhet të jetë. Dhe në këtë kuadër ne do të shohim detyrën e gjuhëtarit si dikush që ka një laps të kuq në dorë dhe do të nënvizoj gabime drejt shkrimi ose gjërat e ngjashme do të jetë një farë cenzori gjyqësor atje në mediume. Dhe ana tjetër, ashtu siç që është ideologjia ime gjyqësore, është gjyqësia deskriptive, në të cilën ne e shohim gjuhën të tillë çfarë është dhe analizojmë të tillë çfarë është. Nuk shohim a ka gabim dhe a nuk ka gabim, nuk shohim gabime. Në të vërtetë çdo element i sotëm gjyqësor do të ketë qenë dikur shkarje nga norma e mahershme, një farë dramatikalizimit të mahershme. Dhe në këtë kuadër, ajo që unë kam bërë në vitin 2009, kër e kam publikuar gjuhën e gazetave, ka qenë jo të shoh a ka gabime aty, me gjithë se është një pjesë, një 10 faqen që le të trajtoj edhe punën e shkarjeve nga norma, sa për krasin, por ajo që më ka interesuar më shumë është mekanizmat me të cilët ndërtohet një tekst në gazetari. Dhe ajo për shembull çka ka mundur të vrej është cilat kohë të foljeve duhet të përdoren aty. Dhe duke bërë analiza të tilla, për shembull ka mundur të vrej se klasifikimet që gjuhësia tradicionale i bën të kohëve të foljeve, për zëm të kohës së kryer dhe të kryer të thjesht, nuk janë të plota. Nuk është thjesht çështje e aspektit, a ka përfunduar apo jo veprimi në raport me çastin e ligjërimit, siç e tregojnë, por ka një klasifikim tjetër që ndan në kod komentit dhe në kod të rëfimit. Dhe në gazetari përdoret do e mos kohë komentit në të cilin autori i shkrimit do të vërë një distancë në mes të asaj që është duke thënë dhe asaj dhe vetës. Kështu që në një komunikim të tillë unë shkova, unë pash, do të konsiderohej shkova pash, shkuam, ka shkoj, etj., do të shiheshin si komunikime subjektive dhe një tekst për nga paraqitja, një tekst gazetarie duhet jetë objektiv. Këto janë elementet. Tutje, për shembull, përdorimi i mbiemrave, llojet e mbiemrave, kjo më ka shtyrë që të bëj një klasifikim tjetër të mbiemrave në shqipen, në bazë të asaj që i kemi në gramatika, dhe të shohim se ka një dallim tjetër për shkak se janë disa mbiemra të cilat mund të përdoren dhe nuk e prishin objektivitetin e tekstit. Dhe ka disa të tjerë të cilët natyrisht e bëjnë tekstin të subjektiv, i mirë, i keq, i dashur, i bukur, si mbiemra të cilët nuk kanë bazë krahasimi për të vlerësuar, ashtu që shprehin opinionin personal. Po ashtu kam paraqitur strukturën tekstore, superstrukturën dhe makrostrukturën tekstore, dhe këto kanë qenë pastaj janë marrë edhe me çështje të tilla si stili etj. Të ngjashme, por kjo ka qenë ideja, ta përshkruaj atë që më sillnin gazetat në Kosovë si korpus në përgjithësi. Zotri Vukova, ju keni gjithashtu edhe një monografi që quhet Imazhi Shqiptarit dhe i Shqipërisë në New York Times në kohën e shpallës së pavarësisë, gjatë periudhës kohore 1911 dhe 1913. Do të ta diskutonim pak edhe imazhin e Shqipërisë dhe shqiptarëve në atë kohë.
Ideja kryesore këti libri ka qenë kur unë e gjeta korpusin në New York Times, që në tash është edhe në formë mund të gjindet i lirë në internet. Në atë kohë ideja kryesore ishte të tregoja se si, kjo paka shumë, se si imazhi ose mënyra se si dikush e paraqet tjetrin në tekste, do të varet nga interesat personal në kuadër të krijimit të realiteteve të reja. Dhe ne do ta kishim për shembull në raportin me sërb, kur sërbët ishin burime në tekstet e New York Times-it, do të kishim relativisht, do të ishin relativisht neutral ose pozitiv ndaj shqiptarëve në periudhën e vitit 1919, në fillim të vitit 1912, por pastaj do të ndrojnë krejtësisht diskursin ndaj shqiptarëve, për shkak se kishin interesin e drejtë për drejtë territorial. E njëjta do të jetë për shembull me raportet me Austria, Italia dhe Gjermania, të cilët ishin pro shpallës së pavarësisë, po tjera kishin PSM, Franca, Rusia dhe Britania. Dhe kjo ka qenë ideja kryesore të krahasoja diskursin e periudhave të ndryshme, sepse unë ata e kam ndarë në faza të ndryshme, të dy vjet i kam ndarë në faza të ndryshme, varësisht prej çfarë ndodhte në teren, dhe në bazë të kësaj do të kam bënë një pasqyrë të përgjithshme. Një gjë e cila po ashtu në rrugës doli, nuk ishte pjesë e hipotezave të fillimit kur e kisha idenë për ta bërë librin, ishte se edhe të shqiptarët do të ndryshoj ky diskurs. Për shembull në numrin e vitit 3 të 1912 në New York Times do ta kemi Ismail Qemalin, i cili do të jap një intervistë në cilën do të flasë, do të thotë unë si patriot turk jam kundër Italisë që ka për kuedion luftë kundër Turqisë e tjere tjere, dhe atë do të kemi disa muaj më vonë, pas taj duke shpallë për pavarësim shtetit e Shqipërisë. Që që kjo diskurset në përgjithësisht ndryshojnë, në parafërsisht si ideali që i shpreh dashuri vajzës deri në qastin se ajo e lë, dhe pas taj të nesër mund të flasë fjallë të kësia për vajzën. Që që kjo është pak a shumë e njëjtë edhe për imazhin e shteteve dhe të kombeve. Nuk do të jetë të linim pa e diskutuar edhe një punim tua, një që më ka bërë shumë përshtypje është turcizmat në të formën e arbëneshëve të zarës. Si erdhi deri te ideja e një punimi të tillë që është mjaft interesant? Ideja kryesore e turcizmave është të shohim për mua ka qenë të shohim sa janë të pranishëm në përgjithësi në periudhën, për shembull në fillim të shekullit të 18. Është shumë karakteristike se nuk ka turcizma thuajse fare të arbëreshit të Italisë. Të arbëreshit të Italisë, të paktën për arsa ka arritur unë të gjej, e ka një. Dhe kjo do tjetë interesant ndoshta për shikuesit në përgjithësi, e kanë një tumac që ata me cilë e quajnë një lloj të makaronave. Dhe është shumë interesant se ushqimet tradicionale të italiane, të cilat gjithë bota i quajnë me emrat italisht, nuk quhen në italisht të arbreshët e Italisë. Për të ata pizën e quajnë bukëval, tipin e makaronave e quajnë tumac, kanë shtridhje, kletëza për do të kanë emërtime të tjera të veta. Por karakteristike është se kjo tumac vjen nga tutmaç, që është një lloj juske që vjen nga lindja dhe të cilën si duket e kanë marrë në Greqi, prej nga kanë migruar pastaj në Itali. Dhe kjo pastaj më nxiti që ta shoh se si është gjendja për shembull te arbëreshët e zarës. Dhe listat të cilat shiheshin si të arbëreshëve të zarës, kryesisht ishin turcizmat të zakonshëm, por për shembull unë gjeta disa që nuk ishin te listat e ndryshme të zakonshme të përgjithësi. Për shembull ata quajnë karakoç,
që është dashi zi, në të qishtën, e quajnë Kërmili, që është një rast figurativ shumë i çuditshëm, ndryshim semantik shumë i çuditshëm. Dhe plazhi kryesor i arbëneshëve në Zar, pikërisht në lagjen e tyre, në rrugën Bregdeti, quhet Karma, dhe ajo që ka binte në sy është se ata e njihnin si Karma, por nuk e dinin edhe vetë polësit e sotëm, nuk e din mirë kuptimin e fjales, dhe është një pëjtë turcizmave të cilat i kanë sjell Karma e sivirë në turqishtën. Sepse është vërtet një teren shumë i thyër aty, një malë për njëherë i thyër dhe pas taj poshtë është plajë. Në gjanë atyre filmave plajëve të Britanisë, nëse do të shohim vetëm se mund të jetë pak më lehtë. Dhe kjo është ideja, por ajo që ka është po ashtu karakteristike të arbëneshte e Zarës është se është një ndër gjuhët të cilat janë duke vdekur. Folësi më i ri është rreth të 40-tave, është Duško Modrinić, një aktor shumë i famshëm kroat, i biri i Ana Mazias, i cili është më i riu që flet arbëneshte. Tash, ekspeditat të cilat ne i bëjmë gjdo vit, si vjet, ka qenë viti i vetëm që nuk kemi mundur të shkojmë, sipasht me Departamentin e Gjuhës Shqipe, shpresojmë të shkojmë në Vjesht, të shohim si do të jenë rrethanat, është që të nxisim frymën të trinj që të nisin të mësojnë Shqip, arbëneshte, dhe atje tashmë kemi filluar, është shkruar një libër për mësimin e arbëneshtes, në arbëneshtë, kanë filluar kurset e arbëneshtes, sa do të kenë sukses, ka një disa fëmi dhe të rinjë njëm duke shkuar të ndjekin ato, dhe të shqipet, ende nuk është heret që të flasim, por shpresojmë se mund të ketë një shkëndijë e cila ndë njëherë ndezë, ndë njëherë jo. Shpresojmë se dhëtë mund të bëhet diçka sa nuk është fedbë. Shpresojmë në më të mirë në që të mos vdesë si gjuhë, sepse është një tesar jashtë zakonshëm që vazhdojnë të jetoj dhe në zarë të kardëneshët atje. Unë, zotë Rogova, të deja të mbyllja me të qënit redaktor në realitetin shqiptar, përshka këse ju keni redaktor gjithashtu edhe shumë libra, ndërto është libri Fluturave nga Beton Suroj, pastaj studime për historinë e Shqipës në kontekst balkanik të Recep Ismailit, polemikut, dhe poshtë edhe shkëlqyeshme dhe të mërshme e Bekim Femiut. Si është të jesh redaktor në realitetin shqiptar, zotë Rogova? Unë kam pasur ngelin dhe knatësin të redaktoj disa prej këture librave. Dëtë mund të thosha se një për qështjeve më të pështira që i ka botimi i librave në gjumë Shqipër, se sa do të ketë ledzuës, sa do të mund të ambulloj vetë vetë. Kjo është një prej qështjeve themelore. Në shtëpit botuese të tjera, në vendet të tjera, të cilët kanë më shumë lexues potencial, ajo do të jetë një biznes, dhe është pastaj tjera raporte. Ndërsa të gjitha këto redaktime për cilat po flasim, një çështje e dëshirës për të krijuar ku e di unë libra sa më të mirë në viset shqiptare. Po të kisha përmendur ku e di unë edhe kulurime ujkut e Agapolonit ose libri Whitmesson dhe Ian King e tjerë të cilët po ashtu janë libra të rëndësishëm dhe të kisha thënë për vendin tonë për shqiptarët përgjithsisht. Nuk besoj se ka ndë një shtëpi botuese në mesin e shqiptarve që mund tjetë rehat me botimet e veta. Që dhëtë, nëse i shofim si biznes, unë gjithmonë, unë vetë mund t'i falenderoj që po meren me këtë punë, sepse unë e di se ata nuk do t'jenë kur
nuk do të përfitojnë para mjaftueshëm për me punën të cilën e bëjnë. Ky është realiteti që e kemi, jemi një treg i vogël lexuesish. Dhe kjo është realiteti kryesor dhe relativisht i hidhur në letrat shqipe. Zotë Rogova, shumë faleminderit për këtë bisedë shumë të këndshme dhe ishte kënaqësi që kisha si të ftuar në dritare. Faleminderit shumë që pranuat ftesën dhe ishte kënaqësi e veçantë për mua. Gjithashtu, faleminderit shumë. Falenderoj dhe gjithë ata që na ndoqën deri në këto momente. Dhe kjo ishte biseda për sot, dhe faleminderit dhe njerëz Zotë Rogova dhe takohemi në bisedat e radhës. Mirupafshim. Mirupafshim.